U vetvra apo e vranë? Liri Belishova për fundin e Nako Spirut, nga Leonard Veizi. Qenësia e tij në të gjallët e shkurtër apo të vdekurit e përjetshëm, kur shfaqej me mish e gjak tek pragu i shtëpisë, apo futej në të si tretur në padukshmërinë e eterit, ka qenë krejt dominues në shpirtin e saj. Nuk ishte demoni i ardhur nga errësira e përtejme, dhe as djalli i veshur me Prada, por engjëlli i saj mbrojtës, i urtë dhe i thjeshtë si ai. Teshat e tij ishin kujtimi më i çmuar që ajo vazhdonte të ruante në një valixhe të vjetër, në një këndë të veçantë të dhomës së gjumit. Xhaketa gri, bluza, këmishe e kravata, të gjitha autentike si në atë ditë të zymt nëntorit të vitit 1927, të palosura me kujtes dhe të vendosura në një valixhe me shini. Me një egoizëm fanatik, ajo nuk ka pranuar t'u dorëzojë ato as njerëzve të tij më të afërt, e jo më arkivës apo muzeumeve për të cilat asgjë bëhej fjalë. E me gjithë se kishin kaluar afro 7 dekata, derisa u bë kjo bisedë me të në nëntorin e vitit 2011, gjurmët e gjakut shqyeshin ende mbi to, aq sa mund të merri një kampion për analizë ADN-je, dhe po ashtë qarta ishin dhe vrimat që kishte lënë plumbi. Epilogu para rentës. Vazhdonte të ndjente në vesh, pas tirmen e ti të fundit, një e fort, e cilat depërtoj muret e dhomës reanimacionit për të mbërritur të kajo si një klitmët të shpëruese. Ishte sulur të shkonte tek ai, por ca krah të fortë kanë penguar të bënte më tej. Askush se dinte ç'po ndodhte me Nako Spirut në ato çaste. Po kujdeseshin që ai të arrinte të vdiste përfundimisht, apo mundoheshin ta shpëtonin me thonjë me dhëm nga vdekja. Ishte i plagosur për vdekje, por ende jepte shenja jete. Ekipi i mjekëve më të mirë të spitalit ushtarak ishte mbledhur me shpejtësi, por shumë më shpejt se ata. Shërbimi sekret, sipas një urdhri verbal, kishte rrethuar vendin për të mos lënë të futej në sallën e kirurgjisë askush. Madje as njeriu i tij më i afërt, bashkëshortja, nga dera e reanimacionit, ku mjekët ishin tërhequr të lodhur e stresuar. General Mehmet Shehu, me uniformën e shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, doli për të thënë vetëm një fjalë: vdiq. Ishte data 20 nëntori vitit 1927. Ora e murit shënonte 21:55 minuta. Debati i fundit. Emri Nako Spirut dhe vetë enigma ende e pasgjetur e vdekjes së tij ishte lakuar jo pak në media vitet e fundit. Në gazet kisha botuar një intervistë gjatë ushtarakut dhe historianit Gjergj Qitani, i cili mes të tjerash ishte shprehur: Nako Spiru, ky kuadër emblematik dhe shumë i çmuar i Partisë Komuniste, u vetvra me një plumb pistolete, i cili pasi ka kapur në një kockë të vertebrës, ka rikoshetuar dhe ka mbetur brenda. Të themi se ky është një version zyrtar, për të cilin historiani i njohur ishte shprehur se është bazuar në dokumente dhe proces verbalin e autopsisë. Asnjë e keqe nga kjo dëshmi, deri në çastin që ajo nuk do të kontestohej në disa pika të saj. Një gjë e tillë më çoi edhe në dyert e apartamentit ku banonte Liri Belishova, diku buzlumit të Lanës në Tiranë. Ish bashkëshortja e Nako Spirut, e cila për të paktën 12 vjet me radhë kishte qenë dhe një nga figurat kyçe të Partisë së Punës, me cilësinë e antares së byros politike dhe sekretares së komitetit qendror. Dëshmia pa fjalë. Është vetvrarë apo e kanë vrarë? Në ndritën e fakteve të reja, për 20 vitet e fundit, kjo pikpyetje ka qëndruar mbi kokën e kujdo që ka qenë i interesuar për këtë çështje dhe ka rëmuar disi në labirintin e panjohur të historisë. Liri Belishova, për shumë vite ka besuar se Nako Spiru ka vrarë veten, por nuk ishte e thënë që gjithçka të mbaron të këtu. Duke parë rrobat e Nako Spirut, të cilat ajo i ka ruetur që nga dita e vdekjes së tij e për të gjitha vitet në vazhdim, mund të fillosh të numërosh mbrapsht. 2 apo 1. Sa plumba vrasës kanë qenë atë natë të fund nëntorit? Ç'është e vërteta, vrimë e plumbit hyrës me atë të daljes nuk korespondon. Ka hyrë sipër gjoksit, afër zemrës, por ka dalë poshtë kafazit të kraharorit pranë veshkave. Po t'i shtojmë kësaj edhe faktin e bërë më së shumti publik, se plumbi me të cilin Nako Spiru vrau veten mbeti në trupin e tij, mund të dalim një deduksion logjik, por as pak të vërtetuar mbi baza shkencore, se Nako Spiru është vetvrarë me dy plumba, ose thënë më shkoqur, është vrarë. Në dorë kemi vetëm teshat e tij. Fotografi të trupit, si dhe përshkrimi autopsisë, mungon. Mungesa e dokumenteve. Nuk është e lehtë ti shkosh këtij hetimi deri në fund. Ndërkohë, nuk kemi shumë dokumente në dorë, përderisa dhe Liri Belishova është prehur se nga kërkimet e saj në arkivën e shtetit dhe në arkivën e Ministrisë së Brendshme, nuk ka gjetur asnjë material ku të ishin të përpiluara autopsie e pas vdekjes në Nako Spirut. Të gjitha këto janë renditur si pas materialeve që janë publikuar deri më tani, pa futur këtu dëshminë e bërë publike në media se në koltukun e punës ku qëndronte Nako Spiru, është gjetur një plumb,
gjë e cila thellon idenë se përveç një plumbi që ka mbetur në trup, është edhe një tjetër, i cili ka depërtuar për të dalë jashtë. Pra, mund të mendohet lehtësisht se qitja është bërë nga afër me dy plumba, dëshmitarët e ngjarjes. Vetë ngjarja ka pasur të paktën 12 dëshmitarë, të cilët mund të vërtetonin vrasjen apo vetvrasjen e Nako Spirut. Liri Belishova u shpreh se ajo nuk që lejuar të ishte pranë bashkëshortit në krahmat e fundit të jetës, por edhe më pas, është ndaluar të shoh plagën apo plagët në trupin e tij. Dëshmitarët, pjesëtarët e ekipit mjekësor, por dhe Mehmet Çehu e Nesti Kerenxhi, në cilësinë dy prej njerëzve më të pushtetshëm të kohës, të cilët janë futur në sallën e reanimacionit, nuk mund të flasin dot më. Të gjithë kanë vdekur. Kiço Ngjela, si një nga dëshmitarët kyç në ngjarje, dhe Muhamer Spahiu, të cilëve Liri Belishova ka mundur të marrë me shkrim një pohim pi atë çka ndodhi mbrëmjen e 29 torit 1947, kanë mbrojtur linjën e vetvrasjes së Nako Spirut. Të themi se deri në këtë pikë dosja cilësohet e mbyllur. Në fund, ishte vetëm 29 vjeç kur u nda nga jeta. Ishte në kulmin e rinisë dhe të potencialit intelektual, por dukej se më shumë duhej pa zë, të mos kundërshtonte dhe as firmën të mos e hidhte kund. Marrëdhëniet e Shqipërisë me Jugosllavinë ishin acaruar, ndërsa ai ndodhi në mes të konfliktit. E pra, ishte një nga njerëzit më të fuqishëm të Partisë Komuniste, ekonomisti talentuar dhe idealisti pandrejshëm. Kishin kaluar shumë vjet nga nata e vdekjes së tij, por Liri Belishova ishte e ndjeshme po aq sa dhe ditën e parë kur bëhet fjalë për Nako Spirun. Leconte gjithçka që shtypi shkruante për të dhe koleksiononte faqet e gazetave. U shpreh se megjithse me Nakon bashkëtoi afro 2 vjet si e martuar, qenësia e tij ka pasur një ndikim të jashtëzakonshëm në shpirtin e saj. Ai ka qenë i pranishëm në ato pagëzime që erdhën në vitet e mëpasme, por më shumë ka qenë gjatë viteve të errta kur jeta i shkruas së tij po shkonte gjithnjë më poshtë. Në të gjitha rastet e për çdo veprim, Liri Belishova thotë se në mënyrë iluzive e ka pyetur atë nëse a duhet bërë kjo gjë kështu. Përgjigje ka munguar, por gjithsesi, fryma e tij e mbështjell gjatë gjithë kohës. Si atëherë kur ishte e re dhe e bukur 20 vjeçare, kishte mbetur edhe ato ditë nëntorit të vitit 2011, kur ajo i kishte mbushur të 85-tat. Përgjigje me shkrim, gjithçka e mbështetur në fakte e dokumente. Liri Belishova ka nguruar të flasë për çështjen në fjalë, vrasjen apo vetvrasjen e Nako Spirut. Ishte e qartë dhe e kthjellët në gjithçka të shprehur dhe gjithçka kërkonte të dinte, për të hequr një herë përgjithmonë rrethin e pikpyetjeve të saj. Por gjithsesi, kërkonte kohë që gjithçka do të mund të argumentonte, ta shkruante me shkrim. Dua të jem e qetë dhe e saktë kur të flas rreth kësaj ngjarje. Nuk dua të fyej as të prek ndjenjat e ndokujt. Dhe po një gjë të tillë dua edhe nga media. Gjithçka duhet bazuar në fakte, sepse ka njerëz që mendojnë se po japin një dëshmi të vlefshme, por bëjnë të kundërtën, shtojnë pikpyetjet në kokën time. Dhe asnjëherë nuk marr përgjigje të saktë, është shprehur Belishova. Këto ishin fjalët e fundit, pasi mërmirpriti në apartamentin e saj dhe më vuri në dispozicion për t'i fotografuar rrobat e Nako Spirut, si dhe plumbin që i mori jetën, të cilat ai i mbante në trup ditën e vdekjes së tij më 29 tor të vitit 1947. Këtë valigje nuk e kam darë asnjëherë nga vetja. Kudo që kam qenë internuar për 30 vjet me radhë, është një nga gjërat e ralla që i shpëtoi zgjësimit. Pastaj e hapi dhe nisi të më tregonte një nga një. Këtu janë relikët e Nakos, kostumi dhe rrobat e tij ditën e vrasjes. I kam ruetur si atë ditë. Akuzat e paqena. Pse u sulmua Nako Spiru nga krerët e Beogradit të mbështetur nga Tirana? Jetuam shumë pak bashkë nga janari 1946 deri më 29 tor të vitit 1947. Por ishim njohur shumë përpara dhe përveç se njerëz të dashur, ishim edhe shok të mirë. Nako Spiru besonte në fillim se komunistët jugoslav ishin internacionalistë dhe do ta ndihmonin Shqipërinë që të shëronte plagët e luftës dhe për zhvillimin ekonomik, arsimor e kulturor. Në të vërtetë, ata ndoqën ndaj Shqipërisë një politikë shoviniste. Heri demaskuar si tradhtar, heri lartësuar si hero. Pes herja ka ndërruar vendin e varrit. Nako Spiru doli hapur kundër bashkimit të Shqipërisë me Jugosllavinë, i bindur se ky do të qej kollaborimi prej saj. Ndërsa jugoslavët e kuptuan se Nako Spiru ishte penges për të realizuar planet e tyre dhe në qershor të vitit 1947 u dërguan në Tiranë emisari jugoslav Savo Slatić për të akuzuar palën shqiptare se ishte duke vepruar në dëm të miqësisë dhe bashkëpunimit me Jugosllavinë. Enver Hoxha në fillim bajti qëndrim të drejtë. Ai arrëzoi akuzat Savo Slatićit, por në fillim të nëntorit të 1947-s, emisari jugoslav u rikthye dhe kësaj here goditi personalisht Nako Spirun,
si frymëzues i një fronti anti-jugoslav në Shqipëri dhe si agent i burgjezisë së imperializmit. Enver Hoxha kapituloi para këtyre akuzave, ndërsa Koçi Coce, nën Rogoz, ishte pro-jugoslav. Këtu, në mbledhjen e byros politike të 18 nëntorit të 1947, e akuzuan Nakon. Me këtë rast, nuk ishin ftuar as unë, as Mehmet Shehu, Fadil Paçrami e Bedris Pahiu. Nako kërkoi të shtyhej mbledhja disa ditë, por ata i lanë vetëm 24 orë në dispozicion për të përgatitur. Biroja u mblodhi edhe një herë dhe akuzat u përsëritën. Ndërkohë, Nako shkoi te Enveri për të folur me të. Ai nuk pranoi. U drejtua për te Gagarinovi, përfaqësuesi sovjetik në Tiranë, por as edhe ky nuk pranoi të fliste me të. Atëherë, Nako e pa veten pa shpresë, të humbur, e shprehur Liri Belishova.